Përshëndetje, unë jam Xhon Bevir dhe ndihemi nderuar dhe i privilegjuar që po komunikoj me ju. Në 31 maj 2010 Perëndia foli me mua. Dhe Perëndia më tha: "Bir, i ke shpërndar me besnikëri materialet e tua me komunitetin anglishtfolës. Por tani dua që ti të marrësh materialet që të kam dhënë dhe ti vendosësh në duart e pastorëve dhe predikuesve të mbar botës." Nuk e kuptoja se çfarë do të thoshte kjo gjë, derisa i hyra rrugës së këtij misioni. Tashmë kemi patur mundësinë që më tepër se 10 milion materiale t'ju shpërndajnë pastorëve dhe predikuesve si unë në të gjithë botën, në gjuhën e tyre. Me anë të këtyre materialeve synojmë që të bëjmë atë që Jezusi na urdhëroi të bëjmë, që do të thotë të shkojmë në të gjithë botën dhe të bëjmë dishepuj nga të gjitha kombët, duke i mësuar ata të zbatojnë gjithçka që ai na ka urdhëruar të bëjmë. Ndjej një ngazëllim të madh për ju predikues. E vlerësoj atë që bëni, i di përpjekjet tuaja të mëdha. E di sa kohë i kushtoni punës dhe e di se çfarë ankthi keni për fjalën e Perëndisë. Prandaj, dua t'ju inkurajoj që të bëni këtë gjë. Shqyrtoni këto materiale që ju janë dhënë dhe i studioni vet ato. Por aty do të shikoni edhe një gjë që quhet cloudlibrary.org. Ju mund të shkoni te Cloud Library dhe mund të shkarkoni gjithçka falas në gjuhën tuaj. Dhe ja çfarë kemi dëshirë që të bëni. Ne duam që të mlidheni me njerëz të cilët i drejtoni, qoft në kishën tuaj, qoft në shkollën biblike, dhe u thoni atyre që ta hapin faqen e cloudlibrary.org. U thoni që ti shkarkojnë të gjitha këto materiale dhe më pas i punoni së bashku si grup. Nëse ndërtojmë kisha të forta, ne do të ndryshojmë komunitetet tona. Nëse ndërtojmë kisha të forta, njerëzit e komuniteteve tona nuk do të përfundojnë në shkatërim të përjetshëm. Jezusi erdhi që të vdiste për mëkatet e të gjithë botës. Këtu përfshihet edhe komuniteti juaj, rajoni juaj. Gjithashtu mendoni për mënyra të shumë llojshme për të organizuar studime dhe madje shpërndani edhe diploma për ata që përfundojnë një kurs. U jepni një diplomë. U thoni se kanë përfunduar këtë kurs dhe i ndihmoni të rriten më shumë në njohjen e Perëndisë. Nxisni tek ata urinë për të rritur në njohjen e Perëndisë, sepse nëse ata ndryshojnë sferën e tyre të ndikimit, atëherë komuniteti juaj do të ndryshojë shumë shpejt. Ne të Messenger International ju duam shumë. Punë të mbarë me këto materiale.